Në konferencën e sotme jemi këtu të a rezultatet e testimit PISA, që u zbatua vitin e kaluar, ndërsa Republika e Macedoni së Veriut ishte njëra nga 79 shtetet që shprehen interes që të kontrollojnë në mënyrë thelpsore ga dishmërinë në zënëzve që praktikisht të zbatojnë një hurit që i kanë përvecuar dheri në moshën 15 vjeqarë. Si që dini, testimin PISA e zbaton OECD-a, organizata për bashkëpunim dhe zhvillim ekonomik dhe përmes këtij studimi kontrollohet edukimi gjuhësor dhe matematikor, si dhe njohuritë e nxënësve në sferën e shkencave të natyrës. Vendi ynë deri më tani ka marr pjesë në 3 testime PISA, edhe atë në vitin 2000 në vitin 2015 dhe në vitin 2018, ndërsa rezultatet nga ky testim shërbejnë për krijimin e ndryshimeve që duhet të ndodhen në sferën e arsimit. Më lejoni t'ju informoj se rezultatet që i kemi arritur në këtë testim janë më të mira deri më tani. Gjithsesi janë përmirësuar ndjeshëm në, në krahasim me rezultatet që vendi ynë i ka arritur në dy testimet e mëparshme ku ka marr pjesë. Organizatori i testimit PISA konfirmoi se jemi një nga shtetet me përparim më të madh ndërmjet dy testimeve respektivisht jemi një nga shtetet me kërcim më të lartë të rezultateve ndërmjet dy testimeve. Konkretisht, në testimin e aftësisë së nxënësve për të kuptuar atë që lexojnë. Nxënësit tan kanë realizuar kërcim më të lartë. Janë në vend të parë sipas suksesit të realizuar ndërmjet dy testimeve në shkencët e natyrës, në vendën të dytë, në bastë të kërcimit të rezultateve në dërmjet dy testimeve, dërsa në fushën e matematikës janë në vend të tretë në bastë të rezultateve të arritura në dërmjet dy testimeve. Më lejoni që në mënyrë krahasuese të aprezentoj rezultatet e vitit 2015 dhe të vitit 2018. Rezultatet e testimit të aftësive për të kuptuar atë që e ledzojnë, nëzënësit Këto rezultate i kanë përmirësuar për 41 pikë, respektivisht në vitin 2015 kemi arritur 352 pikë, kurse në vitin 2018 393 pikë. Rezultatet e testimit në shkencët e natyres janë rritur për 29 pikë, gjithësisht në vitin 2015 kemi arritur 384 pikë, kurse në vitin 2018 413 pikë. Dorsa rezultatet nga matematika janë përmirësuar për 23 pikë. Prej 371 sa kishim në vitin 2015, në 394 pika kemi tani. Por ndryshe, në rang listën zyrtare të shteteve, Republika e Maqedonisë së Veriut është në vendin e 62-t sipas rezultateve nga shkencat natyrore, ndërsa në vendin e 67 për nga leximi, dorsa në vendin 67 sipas rezultateve të matematikës. Sa për krasim, në vitin 2015, ishim në vendin e 68 për nga rezultati i matematikës dhe në vendin 69 për nga rezultatet e shkencave të natyres dhe të ledzuarit. Por atëherë në konkurim ishin 72 shtetë për dalim për i tani ku interes kanë të reguar 79 shtetë. Rezultatet e fundit regojnë se në të gjitha fushët kemi përmjërshime të konsiderushme, respektivisht përmjërshime të arritjeve të nëzënës. Vlerësoj se këto arritje ka nartë si rezultati ndryshimeve thelpsore që janë bërë në periodën e kaluar në sferën e arsimit me qasje inkluzive dhe pjesmardje gjithë përshirëse të të gjitha paleve. Sidomos do të veçojë programet e reja mësimore dhe tekstet shkollore përmes të cilave në mënyrë të konsiderueshme janë përmirësuar për mbajtjet e shumë lëndëve mësimore në arsimin fillor, pastaj koordinimi më i mirë ndërmjet institucioneve arsimore, si dhe masat që janë ndërmarrë për stimulim të kreativitetit dhe motivimit për punë tek mësimdhënësit. Sigurisht se rezultatet e arritura janë edhe fryti organizimit të përmirësuar për implementimin e testimit PISA. Në fakt, para testimit zyrtar u zhvillua testim provues dhe në ndërkohë të gjithë nxënësit në, në këtë proces 760 mosimdhënës drejtor dhe mbi 5500 nxënës u trajnuan mirë dhe u orientuan në mënyrë konkrete për të vepruar në përputhje me OECD-n për vetë studimin ndërkombëtar në në PISA. Të gjithë e kuptuan thelbin dhe rëndësinë e procesit dhe të njëjtit kontribuan që të arrihet një rezultat objektiv. Testimi PISA i vitit 2018 na dha pasqyrë reale rreth asaj se ku gjendet sistemi ynë arsimor në hartën globale dhe sa janë të aftë nxënësit tanë të zbatojnë njohuritë e tyre. Ndërsa të njëjtit treguan kapacitet, dëshmuan se kanë potencial dhe po shënojnë progres në procesin edukativ arsimor. Po ashtu treguan se ky vend përgjithsisht ka kapacitet dhe krijon breza të edukuar me cilësi. Kjo gjithëse si duhet të nga gëzoj, por edhe të nga motivoj të mbajmë kontinuitetin e krijimin dhe zbatimin e reformave të thela arsimore në gjdo segment, në gjdo nivel dhe në gjdo aspekt. Sepse e shohim që përpjekjet fillojnë të japin efektin e pritur dhe të projektuar pozitivë. Dhe kjo është kështu sepse politikat që i krijojmë bazohen në hulumtime dhe analiza objektive dhe kredibile rreth asaj se çfarë në të vërtet duhet tërësisht të ndryshohet, modifikohet, të, të aplikohet apo eventualisht të hiqet nga sistemi arsimor. Vetëm në këtë mënyrë dhe përmes kësaj qasjeje të krijimit të politikave, jam optimist se do të vazhdojmë të ecim para dhe në testimin e ardhshëm Pisa, apo në ndonjë testim tjetër ndërkombëtar ku do të marrim pjesë, do të shënojmë rezultate edhe më të mira. Me këtë rast dua t'i falenderoj të gjithë nxënësit që morën pjesë në testimin PISA të vitit 2018, të cilët treguan për kushtim dhe gatishmëri maksimale për të arritur rezultat më të mirë dhe njëkohësisht dua të informoj se tashmë me aktivitetet përgatitore për pjesëmarrjen e Republikës së Maqedonisë së Veriut në testimin e ardhshëm PISA, që zyrtarisht do të zhvillohet në vitin 2021 kurse testimi i njëjtë provues do të zhvillohet në vitin e pra në vitin 2020. Në ndërko, qeveria e Republikës Maqenisë së Veriut, Ministria e Arsimit dhe Shkencës, si dhe të gjitha institucionet dhe palet e përshira, vazhdojnë me zbatimin e reformave, si dhe me ndryshimet të cilat nuk mund të ndodhen brenda natës, për të cilat nevojitet shumë angazhim, pun dhe aktivitet. Por në fund, më duhet të them se rezultatit e këti testimit të fundin dërkomtar, janë indikator i mirë, do të thoja edhe i shkëllqyëshëm, se jemi duke ecur në rrugë të mbarë për të kryuar sistem nacional arsimor cilësor dhe konkururës.